këtë javë do të ndiqni. Pse zotri Saliu cilësohet si sportist i shekullit? Keni qenë 3 herë pjesëmarrës. Kom 3 herë pjesëmarrës në Olimpiadë. Në Olimpiadë. Fitues i medaljes, i cili të gjithë e din 3 Olimpiadë. Të ndalemi te kjo, 3 herë pjesëmarrës në Olimpiadë. Është diçka jashtëzakonshme. Dhe çfarë gjendje është klubi i boksit Prishtina? Kë klub është të zhënan një klub nëse mujtë me pasë në kushtet se si që bishë do klubë të në tika. Kërë e për që da po arrinë sukses. Na pa asi edhe po arrinë sukses. Pa kushtet edhe po arrinë sukses. Për këto dhe shumë të tjera, këtë shtunë në ora 20:45.